Dola jashtë po binte borë, o po binte borë, syzeza ma ban me dorë, o ma ban me dorë. Po shpejt ma ke bu. A, s'ka. A i fluturim? Po. Qëre. Faleminderit. Vetë marr dhe në një, po ulem qëtu. Tash në të kretë mësoj që me bun. A, va, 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 va. Valla po gjallë e vlo. Po që, që, anë dhe vlo, kjo more sot në shpeton që të bëjsh, së more. Po vje mirë mu që po... Qa po vje mirë? Që po gjallë nën? Po një gjë në more, sen së more, së minimu grus. Bravo të kuftë. Ti peqeta? A? Ti peqeta? Po, unë të veç për pi kallzoj qysh qitet. Bash po du me hangër pi durve tua sonte një fli. Valla, edhe unë që qaton, e njëtë e pota me të thirë. E, shë zëtë. A thuaja, nëna jote a vjen mëre? Baba ki. Do të m'ja kthy nusën. Jo, jo, posh Zotin jo, posh Allahun jo, ej. Jo, jo, A? jo, jo, posh Allahun jo, ej. Posh Zotin ej, ej. Shpëtimna në, në thonë nona ktheje, ti ai kthehesh. Po vëlla, po qysh ja, për nënën mos mu kthy, vëllai, që tash më ko nona hajde, shkoj. Brumë, Po, Për nënën do të mu kthy. Po, po, Zotin, a mos e lëmë. S'kam qare pa, je s'ki qa mi put kom ti mu heq, Po mos ba filma po shojnë gjinja në qoftë se thet më kthy do të me lanë. Jo, posh Zotin veç mi punë. Ani mos ba në rest të puna. Çka ke me të në rest, ja ke unë ti ka ke flajt me to. E në rest rest se ki punë, po nëse thet nona mu kthy. Diçka jo, diçka Që ka ke bon kimi? Jo vëlla ja dive që Nona gjina me lanë, që të pas ka pas me bo me thonë ktheu, a o ç'është? Po, që mi punë, edhe kjo gjithë si, si rritë të kryt. Edhe nështë a o sjell mirë kjo, a ka punu mirë këtu a? Ka punu e mirë, bo, po kur është puna te A nana, ke mu ngu? do të mu kthy. Po, Zotin grumë, s'ka. Ja, Allah, kur vjen puna që tash më thonë, unë do të me shku te nana. S'kam qare, Të kam hangër drejt që mu. s'kam Sa u nanë me gëzum, hupër. sa u gëzum bre. Po dhe krejt i vënë në gati, na. Ej, a vani që më, më dhe keni me lu me mu. Jo vëlla e vëlla, nona s'ka ka Mos ardhur. po bëni Po hajgare çfarë mua. po, se s'ka ardhur, në shtëpi është atje.